Mirë, përgjigje po jo të lutem, nuk mos du mos gjatë. Egle si banore jo, për këtë situatë i beson. Jo i besoj, po edhe mund t'ja marrë të mirë qenë, prandaj shkova më. Kush është Egla që ja marr të mirë qenë? Po ta them unë pse. Vetëm se rasti aty doli me pikpyetje të arbri, më shtyu që t'ja merrja për të mirë qenë. Kjo është përgjigje. Po nuk kanë lidhje të dyja me njëra tjetrën. Po kanë lidhje me të njëjtin person dhe me mua. Prandaj. Jo se e tha Egla, mund ta kishte thënë Graciano. Ok, që të them të shumë, nuk kam më argument më të griu në vesh si situatë. Po jam më zemë njëmi, jo se, e gla mund të bëj kastile, me të ndesë ty, me me regullu mardhënjet me ty, sepse e ka pa që ti i ke ullë mardhënjet me Eglën, dhe ti nuk e di pse i ke ullë mardhënjet me Eglën, nuk e kuptoj, i ke ullë, i ke zbutur. Po dje nuk ishte rast për t'ju kërëma. I ke zbutur në përgjithësi. I ke zbutur në përgjithësi, ke luftu dje për Eglën, sikur ti ishte motra jote. Kam luftu, kam luftu për atë që u bë. Se ke pa veten, nuk e ke pa veten çka ke bë dje për Eglën. Po s'mund ti kundërvijem diçka jo që se shoh drejt. Ora nuk thash ti kundërvijesh, ti ke mbroj dje Eglën si as kërkush. Se kam bë për Eglën, do ju. E kam bë se meriton ishte të përdori situatë që përderisa prek komunitet dhe tjetra kërkon falje për herë të parë pas që kërkoi falje. Ka kërku falje 30 herë për gjona dhe i ka bërë prapë. Jo, asë herë s'ka kërku në moment, a jo kërkon falje. Mu më ka kërku me detyrim mas dy javësh. Një mas zemra, unë nuk përte mos e mbro, pa shu si e ke mbroj t'i dje, duket sigur ke marveshje të ashime te, për mu ullë me ullë armet. A shu e ke bërë, sepse unë në kuptoj pëse e bërë t'i këte. Se s'do me thonë sekretare, kaq në ti. Jo mërë për zotin e madhë, unë sekretare i kam thënë para dy ditësh. I kam thënë, po ke gjë me mu vajzë dashur, hajde të kunë, para se të ndodhë të pjesa e djeshme. Të japë fjallën, tha që s'do të themë më. Ta shi... Po ke diqka, tha shmeru, më prek në karakter, më së vërë grada kotë, se do të të vë dhe mbrapsht. Dje ndodhi vetë pas të situata, që e ka pirike, e ka paun. Dhe mu duk si kur meritoni, po e shpërdojnë. Ti më kishe lëllë i reagimesh, s'ka si problem, është ndorën tënde, po bërë një reagim, sa dhe mu më bërë një përshtyve dhe qonë kjo mbrojtje që i bërë kjo pësaj. E mbrojta dhe unë. E mbrojta duke mos folur dhe duke mos i dhenë zë dhe duke thënë këtyre një të i dhenë zë kotë. Po ashtu me trupe, me gjonët, bërë në tre gjiro dhe këtu. Sera, rrë, ka kërku fanë. Në një tem, jo këshu e para bëri dhe Rozaj që ju këndërvu, bëri dhe Meritoni që ju këndërvu. Po mirë ja bënë. Po mirë ja bënë. Kur është një tem, një fenomen, se nuk ishte situate e Iglës kundrejt, ishte Igla kundrejt atyre jashtë. Kur është një fenomen që prek në masë, mu se egzageroni, këtu e kishtë. A të ka thonë falemderi që e bënë atë? Ta ka thonë? Po nuk e kam bënë më thëna ju falemderi. A ta ka thonë apo jo? E vjërsojt, ka thonë? Jo. Se e thotë ajo, nuk e se... Jo, nuk e ka thonë. Do të ta thotë, majhë. Se se bëra për Eglën. Mu përshëva ma tha, në mënyrën se si u sola. Se bëra për Eglën. Po për ke e bërë ti? Sepse janë ca tema që nuk duhet. E ca terma që leti marin ata jashtë. Po njëri. Unë Eglës i thashtë ti do kishe dashur, se filloj të uqate krevati, ishte me Hedin, ti do kishe dashur që ne këtë termin... Ti do që mos... Ti do e dje që të mos vazhdojnë dhe si mua betë për ato. Bravo, sepse meritoni... Stop. Pytjet është, shive që pytjet bëjmë ty. Po du më përgjigje. Që ose ti do doje që të mos vazhdojnë dhe mos i bised dhe jo të mbroje Eglën. Pse sërë dhe thjeshtë të këtë mi thonë, mos e vazhdo më rëzëtri, se është qetë. Dhe jo të bërtash për e po ka kërku falje.